E trishtë, vuan të nga një sëmundjerën dahet nga jeta ish-kryetari i bashkisë Elbasanit, Qazim Sejdini. Ish-kryetari i bashkisë Elbasanit, Qazim Sejdini, ka ndruar jetë në moshën 73 vjeç. Mësohet se Sejdini vuante prej një kohe të gjatë nga një sëmundje rëndë. Qazim Sejdini ishte një ndër figurat më të rëndësishme të Partisë Socialiste dhe drejtoi për tre mandate bashkinë Elbasanit.